Në tre mujorin e 4 të 2016, numri të punësuarve në sektorin privat është rritur 4.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Të njëjtin trend ka shënuar edhe indeksi i fondit të pagave, i cili është rritur me 6.5% krahasuar me një vit më parë. Të dhënat vijnë përmes raportit mbi statistikat afatshkurtra të sapo publikuar nga Instat. Ka qenë sektori tregtisë ai që ka shënuar edhe rritjen më të madhe të numrit të punësuarve në fund të vitit të shkuar me indeks 14.7%. Në sektorin e shërbimeve, numri i punësuarve është rritur me 10.5%. Po ashtu, rritje të dukshme me 9.5% ka shënuar edhe numri i punësuarve në agjencitë turistike. Sektorë të tjerë me rritje të numrit të punësuarve janë transporti, informacioni e komunikimi dhe ndërtimi. Sektorët që kanë shënuar rënje të numrit të punësuarve janë industria nxjerrëse e hotelieria. Indeksi i numrit të punësuarve në të dy këta sektorë është ulur me rreth 11% në tre mujorin e fundit të vitit 2016.